Në fjalimin që mbajti Putin kishte një pasaj ku a i thoshna. Në senatoja i jep avion F-16 Ukrajinës, atëherë neve do godasim gjdo vënd ku këta avion i janë të dislokuar dhe betë fjalë për avion me personel Ukrajinës. Atëherë duhet të kemi parasysh diçka. Baza e Kuçovës është një bazë shqiptare për nato -në. Pra nuk komandohet nga NATO, ja komandohet nga ushtria shqiptare. Ideja e bërjes e saj ka qënë ideja që të ngrihet një bazë, jo vetëm për natëm, por të ketë edhe mundësi për trajnimin e pilotve Ukrajinas. Dhe kjo bëhet për faktin që baza është në thellësi prapavijave të nato mos harojmë që pozicioni gjeografik i Shqipërisë është shumë larg vijës vijës së frontit. Ëm ndërkohë që raketat e Putinit të harrin në Shqipëri duhet të kalojnë territorin e Bullgarisë ose të Rumanisë, territorin e, e Greqisë ose të Maqedonisë dhe territorin e pasaj të vinë në territorin shqiptar. Okej, okay, mund të kemi në rastin e teknologjive moderne që disponohen në Rusia, mund të kemi edhe një ngjitje të tyre në stratosferë që s'është më çështje e, e, NATO-s ose le të themi nuk mund ta akuzosh Rusin që pse i çove në stratosferë. Dhe ky është edhe pasaj një ndër problemet e shkatrimit të satelitëve që Rusia kishtë të ndërmënd, ose ka planifikuar t'ju bëj satelit dhe tale dhe konkretisht të shtetet bashkuara. Pa të shimë që kjo përbën një problem, Putin nuk është e ka bërë këtë kërsenim direkt për Kuqovën, por nuk mund t'a preja që edhe Kuqova futet në këtë suas në nënkuptohet. Më Putin një nësër mund të thotë që shiko, unë, ju parelejmë roba, unë e thashë, kini kujdes se po bëni stërvidin. E pilotve, të një kombi që është në luft me mua. Në fakt, ka bërë provokime duke kaluar raketa mbi Poloni, dhe mbi vëndet Baltike, gjithashtu avion patrulluës rusë kanë shkelur hapsirën në aerore të Polonisë dhe të vëndetve Baltike, në mos e kanë shkelur, kanë bërë fluturime kërcënuse në hapsirën ndërkomtare, ku aty ku kanë par avion të vëndeve të aleansës, ka mënyra nga më të ndryshmet për t'i bërë të ndjenë të kërcënuar, si që është uh, futja në shënjestër e tyre, uh, afrimi për tej koficientve të, të sigurisë, dhe u më kotë shpesh pilotët rusë që uhen uh, Crazy Even, në në një vanin që mëndur, të njohur për këto veprime, veprime agresive, shpesher të pamenduar, atë pak shildushme, teknikisht, por që ka ndodhur edhe në të shkuarën. Gjithashtu është problemi tjetër i lëvizjes në ndetësëve ruse në zonat në detin Baltikë, cili praktikisht është një det i Natos duke hequr enklavën e Kaliningradit. Mirë po aty Rusia ka bazën e nëndetësëve të saj, të disa prej nëndetësëve vërthamore, dhe nuk përjashtohet mundësia e provokimet nga ana e Rusisë, por le të kthehemi tek kërcënimi që mund t'i vi Shqipërisë nga prania e avion BF-16. Është deklaruar që Ukraina si të do pajisen me avion F-16 dhe e, për në verë mendohet që këta do jenë operativ duke të egaluar disa vështirësi teknike si që janë, e, le themi, mësimi i pilotëve Ukrainas me teknologjin përndimore, unifikimi teknologjive përndimore përsa i përket këtyre avionve, mirëmbajtja e këtyre e avionve dhe shumë problemet të tjera. Unë mendoj që nuk do të vje rada kuqovës. Nëse Putini do ndërmarve prime agresive, atëhere këto do të marrë ndaj vëndeve në të cilat alianca është shumë shumë ndjeshme, por që gjithsesi do të jepnin kuptim një akti të Putinit ndaj këtyre vendeve të cilën ai do ta justifikonte edhe përballë opinionit publik. Shumë për shembull, duke thënë që godita në vendet Baltike bëhet sepse këto vende kanë qenë vende të cilat kanë qenë shumë agresive ndaj Rusisë dhe kanë minoranca ruse të cilat shkojnë nga 30 deri në 50%. Në qovë se do godiste Polonin, mund të godiste duke unisur nga fakti që aty ka shumë Ukrajinas, trajnojnë ushtarë Ukrajinas dhe është një kosish një hub, thënë në Shqipë një pikë shpërndarje shumë e madhe e armatimit për Ukrajinën dhe endimës që i shkonë Ukrajinës. Kështu që kjo do kishtë një loj justifijimi edhe nga ana ushtarake. Goditja e kuqovës do tishtë e letë themi një një jo vetëm një akt i cili nuk do kishte ndonjë ngarkesë të madhe në opinionin publik, por nuk do nuk do shkaktonte asnjë lloj asnjë lloj pikë avantazhi për Putinin. Goditi një bazë të NATO-s në Shqipëri. Ëm nuk do ishte ndonjë trimëri e madhe për Putinin në sy të Rusës, sepse besoi që 70-80% e rusëve nuk e dinin ku bie Shqipëria. Uh, nuk do ishte në një fitore madhe u shtarake, me gjithë se besoj që shumë shpejt ku qova do këtë mbrojtjen e saj anti-aerore, dhe gjithashtu do kishte edhe një loj kostoja për Putinin, por gjithashtu, uh, mbi dhe gjitha do ishte një shpalje e hapur e luftës me Naton, sepse nga Shqipëria nuk i vjen as një kërcenim përveç së stërvitjes o trupave me këtë pretekst si mund të godasësh edhe shtetet e të Amerikës, mund të godasësh dhe Anglinë. ti mund të godasësh Poloninë, duke u nisur nga gjithë këta faktorë që thash. Paz për ndihmat vend i i edhe fizikisht me Ukrainën e tjera e tjera. Po ashtu edhe me vendet baltike. Ndërsa goditja e Shqipërisë nuk ka asnjë arsye as politike, as ushtar u, ashtar, ushtarake, as ndjes lapsun, por mbi të gjitha do ishte një goditje në zemrën e aleancës. Dhe kjo natyrisht që do do sillte një reagim të aleancës, sepse nuk do kishte justifikim që mu të shmën një raket edhe ra 5 km më tutje. Jo, në këtë ras i binte që kjo raketa është njësur me qëllim që të godas një vënd të natus dhe në këtë moment hynë në fuqi e, traktati pika e pes e traktatit e, NATO-s. Natyrisht që NATO-ja nuk do shpalë të luft, nuk besoj që nuk do shpalë të luft, por do bëndë një gogja prezalje në përmjet dorës u Ukrajinas, dhe gjithashtu do do rrisë në mënyrë të konsiderush me dispozitivin e mbrojtjes kundra kundrajerore në kuqo. Gjithashtu, këto janë vetëm hamëndësime, Personalisht nuk të rëmbem nga diçka e tilë, për vetë faktin sepse Putin ka resurse të kufizuara, bolt ju kujtoj që GDP-a e vëndeve europiane është 65 uh, 65.000 miljard, që është një shifër e frikshme, ndërsa uh, e vëndeve pro-Rusis është vetën 2.000 miliard dhe e Rusis. Pra, e Rusis, Moldo, e Transdristjes, Bjellu Rusis, është dhe në 2.000 miliard. Që kjo të regonë diferencen, pa futur pasaj e në këtë mes shtetët e bashkuarë. Si gjithmonë, ju rëgjtoj të bëjë një pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga. Një falem që më ndojshëtë.